Për zotin, jam të ndihmu, jam të të bëj tash. Pasha. Po dhe unë tamam jam të folme, po ky s'per ka vesh, të fol kot pa lidhje, kështu. Ky thot shko grabit Louvre, do të dëgjosh një sekond. Grabisi Louvre për ne. Dëgjoj sekond, o A mi qove, a mi qove fotot e vitit të vdek, ishe kuq, ishe bo gjithë pika, pika, ishe zvert, ishe po zer gjak nga goja, unë ja qi motrën, ma pa femnën që e kam unë dal, a kupton garbis natën, ja qi motrën pjell, edhe rrezik se 17 mijë euro janë, a kupton 200 gram flori janë. O i pjell motër, pa e ke burrë rëpqim, se do vetëm me qi, ta derdh në gojë, ti të zer gjak nga goja, të ta derdh në gojë ty. Kamera ignorant, si mund të flasësh po ashtu për atë njerëz, se ti se një fare. Nuk është ashtu, nuk është. Po ti ishte ashtu, kisha thënë që është ashtu dhe ke të drejtë. Kur bin dashuri i tij dhe me robqimi, duket si çuni më i mirë në botë. Po ngjoj sekondë. Është çun shumë i mirë. Mirë, orë dakord, ta ruaj Zoti, ngjoj sekondë. Betohu ti që s'ka thënë ai hyn në TikTok, hap do fanse. Jo, fare. Shiko pak, shiko çfarë thon këto, thuj burri qesi veshkën. Mirë e kanë. Ja psikopat ose mo ti, o gresë, ty Po çfarë thoni marrë, jeni të rëndësia, jeni të rëndësia. Jon është me të rrujt kajin unë me motën me thonë halal e ke. Ti mirë po se s'më me këto pill, ku ma ke për dashnore? Po ja qifsha rëm pill, ma mirë bësh bëshim gay, sa ri me psikopat. O, a thon dash ka burri mu. Po çfarë thoni ju se njihni fare, ta dini ju sa i mirë është ai. E, qifsha aty dhe burrin karikaristë. Ose thuj kështu, Lak, po gjykoni dikë që s'ka lidhje fare me temën. Edhe po gjykoni kot në kot, nuk ja dini historinë. Pasha Allahun po qajm halli me shqiptarëve. Çfarë pune bën burri jot? A punon? Shofer kamioni. Një sekond, a punon? Juve ju ka ngel çeleku ke Po të pyes, a po qajm halli vlla, po të pyes tamam, o plak, se edhe Arbër Ajdari kur shkon të ndihmon një familje thot, çfarë pune bën burri, me çfarë merret, i më. O lale, kjo ka objektiv me fitu kife, si ta çoj lojën kjo. Çfarë pune bën burri jot? Kjo do me majt burrin, a kupton kollovarin, se do ketë ne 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 bukur, do ketë ne kaq mall, ai. Ja, prandaj, jo, prandaj nuk i them unë gjonat e mia se Ore, po jana me se ke dalë tu na çajt aty jam shtatzan, na ke çka kaj, ne vari kanë. S'ka lidhje fare burri tim me situatën time. Shiko, ju sa. Jo, na jemi lidhje. Mirë, mirë, po, ama nik se s'kam asgjë, hajde bëjmë lojë edhe shnet se na më bashkë keni qa vesh. Ju flisni kot, shok, nuk e du fare atë do. Nuk ka bë muti. Po të paragjykoj, nuk po çaj, po të pyes tamam. Çfarë pune bën ky i dashur jot? Kot me të pyet. Burri im nuk është bankier o zemra, as politikan. Por në rregull se gjitha hallexhia. Pra, është njëri i thjesht, nuk është hallexhi, plak, është njëri i thjesht, kaq. Ore çfarë pune bën po të pyes tamam. Po çfarë si ka, është njëri i thjesht. Ore, nëse ka nevojë për ma vllai, o grese. Ta marrim ta fusim punë vëlla. O grese, o grese. Pse e pyet çfarë pune bën, o shoku? Pse e pyet çfarë pune bën ai? A është burr, a do don ai ty moj? Jo, nuk më don ai unë jam budallaqe dhe po jam kalamo unë edhe. Ty edhe ati, a ka shtëpi ai? Ai ka 2 lek me krah, a ka shtëpi? Unë e shes shtëpi një qi. Jo, nuk i ka, nuk i ka 2 lek me një krah. Jo, nuk i ka. Si sekondë, unë nxjerr familjen time me qira, ja shes me televizor, me shtëpi. Me gjitha, edhe ty ta shërej smunin që ke, po ai është pill. Po nuk i ka pra burri im, se çfarë hapi, t'japi veshkët ai. Po le të vidhe më qifsha biem, po më qifsha motra. Po rrezikoj për 17.000 euro bëj një vit burr pa mund. Diçka që bëhet? Ti rri si princesh, ti rri si princesh, nuk rri smun me na ço vjen duke vjet, duke zerr gjak. Po mirë, rri si princesh rri smur. Ai ka bërë çka ka bërë ç'po. Ai e ka bërë, çdo gjë e ka bërë ai. Po ti nuk e njeh dikë, s'ke pse të paragjykosh fare. Qen hall nusja ime, e me dal me farit me Grecën tu live unë ja qim motrën. O Greca s'ka lidhje fare plak, se çka ka vllai për mua e di unë. Okej? O lale, nuk flasim për dikë pa e njoh. Kjo do mi mos shqiptar për para. Ju qaf kot atij. Kjo do mi mos shqiptar për para. Unë ju kisha thënë, ai burri im është i keq, s'ka bërë asgjë për mua. Ai ka bërë sa ka mundur. Jo për mua, më un kam mundësi pasha Allah për kokë familjes, kam mundësi 200 euro, them hajde Meri kaq kam. O ke 500 euro. Po unë vdek familja, edhe unë ja qi. Po ti a mund dalësh jashtë kapacitetit tat? Edhe unë i 100 euro, unë kam shok. Ti kur i bjen këtyre i thu. I kam pra shok ta ai, po ato shok ndoshta nuk dojnë ta ndihmojnë, çfarë do bëj, do shkoj marr me dorë. O gres, o të keqen vllai. Unë i kam shok. Ça keni me burrin tim? Nga 10 euro, vetëm tu ja bëj 1000 euro kësaj. Po kjo pill motrë feme. O Jona, nuk le shqiptarët me vdek, me i shi rob, ka ngrit robi kë me 600.000 euro shqiptarët, e di ti apo se di. Po ti tash i vjen i thua vlla, un vi na i kam i lidhje me i çunesh hallexhi, s'ka Po jo, po pra, po këto ma shajnë, ço çfarë lidhje ka me burrin tim? Ju me atë, Jo, nuk e dua të ndihmu nëse më shan burrin, harroj, unë e du fort, harroj pra, do marroj burrin, o po. Po thot, ai ke marr gjithë ato mundësitë e tjera ti që po vjen te ne, s'ka më zgjidhje vlla, po vite populli, jam mam ndihmoni se jam dorë tuaj. Ti tash i thot, s'keni punë ju me burrin tim. Burri të vjedhi me kë klas, këta ndihmojnë ty. E para jam burri im nuk është me kë klasë fare. E dyta po gjykoni, po gjykoni dikë që varet se si ka mundësitë. Edhe po flisni për burrin tim kur s'ka lidhje fare, unë po flas për vete këtu, unë nuk po përcaktoj as burrin, as partnerin, as familjarët e mi. Unë po flas personalisht për veten time, për diçka që e kam unë. Ju kapeni me degën se s'bëni dot asgjë. Thuj s'bëj dot asgjë dhe shnet se nuk më plas fare. A do ta mbyllësh, a do të jap unë zgjidhje për këtë muhabet, a zgjidhesh direkt? Po çfarë zgjidhje, po ama thuj. A është zgjidhje kjo që flisni ju që shani tjetrin? Po, a do vlesh të jap zgjidhje? O Gres, o Gres, Alisia është puna vlla se ti e njeh jetën reale, këtë ti e ke taku pak. Plak, unë nuk jam dakord me këtë që flisni ju, mu nuk më pëlqen me me shajt apo me ofendu. Po share e pi dhe rëpshe, o vlla paçensi, ka mbyll zoni rëpqimes. Kjo lale, o Gresa, ti e njeh jetën reale. Unë e njeh nga TikToku. Kjo o ka ardhë më objektive, o bo si budallaj që ose kjo pidhja somt na rrëfllon neve gjatë lojën, po ne jena ma pidha none. A e të kuptu vëllain tat? Se kjo po të thonë mu para ca ditësh, do vi tha në Bruksel, do vi tha në Bruksel tha, normal tha se do qina bashtat, me këtë rast tha, bëjmë audiencë tha, të kërkojmë tha dhe një GoFund. Okej, thash unë hajde ta pres biletën, ta pres vajtjen dhe ardhjen. Jo, jo të flasim me radhë, o jo, se do O jon, ana të o fire. Kjo është një gotë shumë o plak, se kjo vepron kot kot. Ishte ishte O jon, ai se kon themi gjë. Po pra po, shpjegoja pra Më burrë të është një lloj që ka qef me bë jetë. Unë për shembull kam nejt me këtë, e di edhe këtë sëmundjen që kishte kjo, më vinte keq. Kjo tashi ishte një lloj budalle që unë i kam fol 100 herë se po bëj muhabet jashtë TikTokut. Tashi pasha Allahun vrap Zoti. Kena shku me këtë, Që nuk e ul veten, që nuk e tregon. Oj, Zot mbaroj. Ah, pra, po thuja pra thuja do të bi. Po shoh se na çave kajna, sa do më koka po te, ta qi familjen. Jo kaj me qenë kushurina ime ti shita në rob mbill. Ka më zoti që ke prapë, unë po flas tamam, s'ke me do me fol, ta më qani hall tamam. Me vetëm me një arsyetu një gjë, flas nga shtëpia merrte 15000 lekë. Merrte 15000 lekë, thoshte më ço mu kazino. Unë e çoja kazino, rria kështu ul pija një gjë, kjo lozte kazino. Linte 5000 lekë, që edhe goja, moj ti, do 50.000 lekë, ma i bline gjë se gjynaf, se varikari si i ke hapur. Po nuk jam gjynaf për të dhënë dhe për të pirë, okej, ishte kjo lloj rruge, nuk po e më përfshi fare me këtë lek fare, sepse po e buj vetë. Kur ka smunje, ka smunje, o bish, hajde ta ndihmoj. Unë thash, meqenëse jam në këtë proces, më duhej një farë suporti, kaq. Edhe diskutova. Tashi ju thoni, jo po Jonës i pëlqen me dal, jo po Jonës ka Jona ka burr, kapeni kot kot pa lidhje. Po Jona, do ta zgjidhësh këtë nga Kina. A do ta zgjidhësh këtë muhabet? Se e ke të mbaruar. Po pra, po ju nuk arsyetoni, po ju flisni budallallëqe, ju s'dini çfarë thoni. Ai do të mbyllur këtë muhabet. Për tre. A po vjen në zemra tu se keni gjë keni xham bosh tu hajde qiu tu bëj edhe lekë më jo, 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 jo të xhama të. Hajde mos na rri kajn po leni llavën por dha. Do flasim për budallëqe plak. Un Okej, e vetmja gjë që kam është që vuj nga kjo nga ky problem edhe kaq. Ju e kapeni me burrin tim. O Jona, do me zgjidh këtë muhabet më. Me mu, me farin çankari kotin, jemi për audiencë. Mere. Po bro. Vetëm se jemi të mbyll këto punë moj ti. Ça janë punë me lekë. Po më lidh pra me ato dreqër se s'i njoh, prandaj. Po mirë, ok, ja të lidha, po se kur thotë ai për shembull çon ai. Nuk ja jap për vdek, nuk ja jap për vdek. Po ja çoj sepse ai ai është profesional, ok, nuk është muhabet i lirë si ne që bëjmë shaka e jena shok. Ai është profesional, pro, din me i bo këto gjona se është marrë gjithë kohës me GoFund. Shakarin e si fotot vetë, rruf shakarin e abu. E mor abu të rruf shakarin. Qa bythën? Po e ka lare si kjo që ka motor që ka abu. Thirreni pak abun, se me rob shpia abut nimon. Po gjo, o, o jon, po të themi gjë. Pasha Allahun për kokë familjes, Semi është një nga njerëzit më të zgjuar që njeh. Leje ça bën kështu. Po nuk e njoh Semin pra, nuk e njoh. Ai do vi. E po erdhi ai ta lexon direkt jetu e rrejtje kështu, mos u muno me rrejtat e Po, super, okej, në rregull, më lidh me Semin pra, se mbase pak me atë merrem vesh. Po nuk e nimon në vdek familja, po një moj sa. Da, se diskutoj me atë unë, se s'merrem vesh me ju, se ju jeni kalamaj nga media, ju jeni E të nxjerr birën e bythës tu. Po e nuk nimon këtë kjo rëpqime re. Është modërqime kjo, re, kjo pill moll, këtë mi morë të lek muqima të rëpqimin e. Do mi blene ma. Kamera ignoranti, di çfarë flet njerëz, s'keni vetë, çfarë thua? Kjo duket mënyrë se si shprehet, a kupton kjo nuk ka menjë mush mushëru. Kjo ka Po shiko ti po më zhan familjarët, plak, ç'mund kem ti me familjarët e mi, me diçka që kam unë. Sa të më dhim koka për te, oj më të qime. A ke pa ne, gjoj sekond, a ke pa ne një se ti ke pa GoFundet e tjera, a ke pa ne një që kapi GoFundet vit bëj kështu si ty. Ato të shkretët vesh. O zemra, unë s'e kam hap fare, unë po e diskutoja. Ky ja bënte jo po burri, jo po partneri. Ça lidhje ka partneri, a, a, a të përmena unë ty motrën, a mamin, a vllajn, a... O Jona, je tu e diskutu mes 8000 vetave, o bisha, 3000 Po pikërisht pra, po ça lidhje ka partneri me këtë? S'ka se më ofendu mu burri. Po ta them dhe herë, Arbër Hajdari, Elvis Po jo, shok. O shok, gjot fol. Arbër Hajdari, Elvis Naçi, Semi, tjetri, tjetri, Semi kur të vi do të pysi për shembull, thotë ça halli ke moj goc çun, me kë jeton, ku jeton, ça t'i thush, ç'punë ke ti, unë po të them jam smur, na çave karin, do më ndihmosh Po të pikërisht pra, po nuk është pyetje kjo, thuj burrit tënd ti. Po Si do thot të ky? pysi o vlla, Po ta qifsha burrin, ja qifsha robt atij burrit tat. Ja është muti. Ja qifsha familjen. Po pa, leja se gjynah për burrë, amin. Unë ja qi motrën burrit të saj. Unë thash edhe një herë, unë nuk thash o ti karo, o ti ti greqe, kur bëj muhabet serioz vdek familja mos ta çaj karin, a. Unë thash e shkrij familjen time, e ça kam, a kupton pasuri, e shkrij. Jo se shkrij familjen time, atë gocë që e duan, na e pas, sikur ma ka çu vigjën kjo të nxjerr gjak nga goja, edhe gjoksi komplet pika pika të kuqe, unë ja qi Po motrën. ku e din ti që s'është munduar ai, mo vlla? Ku e din ti që s'ka bërë ai për mua? Ne të pyetëm ti thotë ç'punë keni ju? Ç'punë keni ju? Po sepse po më thot ai s'bën asnjë gjë. Unë po them ai është munduar. Ti ka ndonjë gjë të keqe të vi të thush o vlla ai ka bërë të gjitha, ka bërë këtë, ka Po bërë. këtë pra po i them, po kujt ja Po thu? ti spekta, ti the ç'punë ke ti me njerëz që janë këtu. Po sepse ky s'kupton, o Greca, a kupton? Po i vjen edhe unë s'kuptoj. Po i vjen inat edhe këtij dhe mu, kur ta di unë për shembull burri jot është tu pa Kosovën, unë me fari tu ça kari këtu aman i moni jonën. Po plak ku e di ti që është tu pa Kosovë burri im? E po themi na shpjego pra ça është situata, ça ka bë. Jo, Po s'ka pa sepse Kosovë, është, apo është diçka ti tjetër, burra. është e gjatë, ne thjesht e Ika se diskutojmë dia, për ik Gofantin dhe kaq. Diskutime kisha. Ik dita që se na çave kari. Ja, Ignorant. Po je se flas me këtë, se më lidh ky me Samin, s'merrem vesh me ty. As si lek s'ke për të marrë pije motra, as si lek, Po, risi pije motra, qoftë se do na i, qoftë se do na i dalet garbisi se për ja qi robt atij. Mos më dil mu këtu si pije motra, më na nxjerr. Kamera e pirë, do dali garbisi, se qa është burri im, rrugaç? Rëpsime, burri kaj, ta qi burri blu, ti bëj llap blu burri. Po leje që do jetë sa vjeç është ai jon? Mos ma shaj burri të terdha aty. Po Jona. E rëpsime. Ignorant. Jona, sa vjeç është më? Ua, shife. E ka mirë ky Po se ç'të s'ka duhet ty sa vjeç është burri im, plak, a na bëj publik edhe burrin, pra kënaqeni ju të dy. Sot i madh. Ore fire, di si është mobili, ke mirë ti që i thua rëpshime kësaj. Unë mundohem ti fol tamam kjo. O, Jo, jo, ik se s'po merrem vesh me ju, ik se s'dua si kjo, plak, dini nga live e të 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 fol pa lidhje. Jo, budallaj që ose bëjmë strategji. Nuk nuk kuptohem, mo shok, nuk kuptohem me ju, plak. Nuk nuk kuptohem. Ik. Po jo, na do ta bëjmë kështu siç ka bërë Fajri me Suatët, japim na 200 euro, zhvishu, nxirr pillin edhe bëjnë na 4 Iko Greta që ju mbyll si vazhdo programin, edhe ti tjetri, seriozisht, ik, se nuk nuk po ju duroj dot plak, po flisni kot në kot. Ikë na plasi kaj, Ik, pirë, hec. Fajri, le mos do na bjerë audienca, Fajri, le, le do na bjerë audienca, fa ama. Plasi kari. A pa ka si punë. Kjo është pije motrë femër, vdek familja, që më tha mu o Gres. Më tha mu para i javë, i thash unë, hajde, thash, ta pres biletën, ta pres edhe vajtje dhe ardhje, se mos kujto se du me të maj tu me të lënë këtu. Rri 2-3 ditë, 4 ditë, bëjmë show, thash, e bëjmë tha normal, tha vi, tha bëjmë show, tha, a kupton më atë rast shpreh tha edhe hallin tim, normal tha se 200 e bash. Tani na del më thot mu kam burr pidhja motrës. Po është pjell robshe o plak. Po kjo, ore, me rëp shtëpi ke ça ke ti vdek familja nga jo me t'i la këmbë dhe me të pi ujë. Një jo bën këtu të jam pjell motrë femnare. Që do këtë pjell motrë të argjyna për të. Kam hall. U, u, do shta për të po Pasha familjen, o plak. Po desh më dhon mirë. Po desh mos më dhon, ishin qiva rëp. A kupton? Masha Allah, kur ka thënë fillim kështu kështu kështu, nëse të gënjej ja, durt para, s'është Kur'an, ky para Kur'anit, nëse jam të drejtë. Tha kështu kështu kam smunje, kena shku në farmaci, ka ble ilaçet, ja pagova kështu. Thot mund darkë, a do vish, dalim, hajde, thashë more, do të mësosh kazino. Thashë çfarë do bësh kazino? Ke lek, kam tha 50000 lekë, ku i gjetë mi dha mami. Shkoj atje la 50-shën, unë tu nejt kështu si kllef, s'di jo me los, maroj, donte nesër po. ka me ik me ik kazino. Maroj la lek, shkoj ushqime atë që rrinte këmbë aty te roja i xhaja, varikari, dhe qiu ik, erdhi futi prap 50000 lekë. Edhe i thirra kur maroj, Ore, i pare vdek familja, për kokë familjes, me atë femën që, o vlla më ka çu vitet, u nxjerr gjak nga goja, o vlla. S'thash që halli kam, kanë çu vitet, u nxjerr gjak nga goja. Më ka çu vit një foto, e kishte gjoksin pika pika, o shokut kuqe, sikur i kishte rënë në një smunje e rëndë, o plak. Unë ma pa femën që e du, me rëp shtëpi, po ai nuk e don atë më vlla, ai i shfry bolet vajin gajin, ma desh Nuk e ka hiç ajo, po gënjen kot pjell robshe Ose kur supozojmë, me bë ma, me pasi femën që e du, unë ja qi motrën o plak, atë televizorin ja shes familjes time. Në qoftë se s'vjedhi do, qoftë se s'garbis. A kupton, e shes shtëpinë e ve shitje, edhe atë që e du, du ta shoh mirë vlla ose shkoj, garbis ose vjedhi, e di që i bëj ato 17.000 euro, vjedh 200 gram flori për shembull, supozojmë. O Elbat! Anxhona kaj, i shes ato flori, e di që do bëj vit burg, pa amon, e di që e kam lënë si princesha të jashtë, nuk vu mo, nuk është Po, po pse er barikarisht, ja të kapën ty pa i vjedh flori, të rri dhe ajo pastaj Po prapë. mirë, ma atë ç'të bëj tash, dash ma di, dash mos ma di, unë pa atë pa bëj. Pa je po tri si pjell rrafsh, a kupton? Ajo gocë të vdek, ajo që e du unë, a kupton unë të nesi. Si pill motra, e kupton, gjasma. Qa burri ka je, burri ashtu dhe ti je shërpshim ashtu. Po fire, i dërgon follow ose të shkruan direkt. Po, ta, a, a s'mo i vini po po game. Ta fusim të gjamat atje. Kam kam një vend. Po vi. Po kar, Po. jo e sekond. Po kush burrë është ai që e lë femrën të rri live me mua dhe me ty? Kush është ai burrë? Po ti pse lyp, ko ti ti si qa bëjon o Kar, pill motra. me ty, kush është ai burrë që e lë femrën të rri me i qa halli me mua dhe me ty? Pa pa me sekondë. Pa i të zot azem. Po vlla, Ta unë pse vlla. lypi, unë edhe lypi, ku di ju se ashtu mund të bëj edhe një punë tjetër, unë, qose vje puna. Po jam të të fol tamam o plak. Unë po them, ai burr tash tu e pa Jonën këtu me ne të qi rob qi motrën. Burri o plak, nuk e nxjerr ish tu i qi rob vdes bashkë me atë. Po s'ka marrë fare, po bo s'kem, ajo është, ose ka ndaj dashnori, thot kam burr, ka di bëj qiri të ndaj. Asha Allah, ka ndaj dashnor që pi malla i vari kari, thot unë hyj me fari dhe ne këte i ke Po s'ka, qiu. burr. Ai do të bëj ndaj lek, ti marri kësaj ndaj pesë ndaj dhjetë. Familja o gresa të më koka, më vdek familja, ma ka dhënë këto të më plas. A më kupton, o plak, o që është kjo pill motrë femër, më vlla. Më vdek familja tu, Alicia të më bë këtu vlla, sikur, e të ma gry kokën, a kupton, të, të, të ma Edhe, nxjerr edhe, të tru. edhe, edhe mu, edhe mu. I shega më të qimër, më stresoj, më thash, merë që nas, unë kam i njëjtë të familjes me smunin e asaj, po kjo që nga pill motra, o vlla. O, po deshë me me dhonë mu, po s'deshë t'jek si u qiva rob dere, o, pill motra. A kupton, që është kjo kështu? Vari garice, O, nëse me pas hall, o vlla, unë uli kokën, a kupton, vdek familja, tham o vlla, s'vill, do zgarbis, më duhen kaq lek kam këtë hall. Uli kokën, më dalin syt plot, qose kam hall me vërtet. A o kupton, edhe njerëz e kuptojnë se kam hall, o vlla. Lene që kam qenë i fari i karit, a kupton, i karagjozi. Ul kokën, kërkoj, a kupton, ndim njerëz, na, që është ajo, është e po tash. Po plak, nuk lejnë. Ore, më i keqi t'jesh me rob shtëpie shqiptarët janë zemër luana, janë zemër gjerë. Më i keqi t'jesh me qenë hall, me qenë hall kur vjen puna që shohin keq lexoj komentet se i keq. Sa ça menova, unë thash të marrë parupin, të marrë ty, të marrë një dy tre dy tjerë se janë serioz, e ja kishin bë lekët. A kupton, kishte zërë gjona se ja kishin po se kishin bë 17 pak një 10 që kishin marrë dak- diagnozat. Po kjo që ka më drejtime, kjo s'di as me fol me njerëz, thotë, kam 5 gjuhë, thotë, di 5 gjuhë, thotë. Që gjuhë është ti me qifsha motrën pjell, me atë lloj të folme. Femrën pjell motrë, ishte me 20 vetën, vdek familja më live, e futa unë, rob qime. E, këtu po si pjellë sa me. Bari më fare. O çuna, për tre, për ta do ndaj lojë të fortë me dënime ti, po lej këto muhabete, vari kari tash. Edhe një kari më por se më kapi koka, por më rob shtëpie. Mirë, me prej kokën, po hume. Qa? Me prej kokën, po hume. A mo me prej kokën, mi shirë. O kar, gjoj se kon se dëgjova që shpar. Se s'bësh vari karizma, por thash dhe herë mos leje, mos ta shahet uzuni se kena shokin qifsha rob. Se të mori telefon. Po nuk mori telefon, isha tu të pa, pasha Allah, për kokë familje, se kena shok sa njerëz se për kot. Po Ja, të, se na qenë i lekë. po të bëjnë njërin e gjaj se po i shaj dhe me ty. Sha Ja, kot. do a do të gjush një avion apo s'e shaj mo? Ta gjuju një avione, por po veç më rri më shaj njerëz kot kote, por vari kar. Ja, se shaj. I veç të i bën mik njerëzit këto me lek i bën armik, rrot kari. Shaj ropqima tjere. Okej, o Kris, po them mirë Krisi, thash këtë ta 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 nimojon, thash, ja se ti mos e qime. Ja gara femën rrët qime. Okej, Kris. Po ai e gara por se na çau kajnë, o vlla. Ka kap kokën vdek familja, marova. Vdiqe, o plak. Më futi në depresion. Sa i bukur je. Bëj llap në mbyll. Por po, a, a ke qa kari e kujt mua po le E, e morë vesh se gjeta çuni mas 18 vjeç, ishte qenë çuni im Aureli. Tall karit? Je Krist, ore. A se ke pasëm gjatë? A ke hy sot live me Aureli? Ore, burr, kishte qenë çuni im varikar si ore. E deva i natë atë unë, e deva i natë nuk iku shkollë nesër i qiu roft. Ah. A gjallur. Ja që u modë shkolla se. A ishe shkollë sot? Jo, tha varikar. Ja, ka sa vjeç është ai? 18 është gjimnaz, vit dytë. Ah, që nga ka, që nga kalama fare. Se ta mësu sot si shihet pjellin. Gjinavër, por që na fukara i shkreti. Po unë këta, këta që ka mundësi kështu i ndihmoj të gjithë për zotin. Por, Doli. e, qa bot në gjo? Hiç sa i hyra i çik, isha tu dhjeq parë kur more ti me Jonën e por qia ngeci muti. Varikar, në 13 në herë muti. Ke telefon? No, no, merci. O çuna, veç like edhe share, bëni pak like, bëni pak like, bëni pak like. Bëni pak like mor burr. Do në iPhone, thotë, iPhone vjellë, më dhe jam du të më shkem rajon, varikarin. Mirë në iPhone, sa lekë shet? Po që duar se është i vjellë se qim nonën pjellë të rasi mrena, o shoku. O, Kështë ta blet ri. do thuar. Mos mërë, po për i vjellin e rëpqim atëre. O çuna, bëni pak like, veç like, veç like, veç like, veç like, veç like. Ha. O sa më ka dhimë koka sa mirë boni që iku rëpqinja. Na stresoi jetën. Ta ke, po ti ke nerva që merresh me atë mor burrvari i kari. Jo, dini natin vdek familja, nuk isha men me animuar, po qa rëpqi me femën, po më stresoi rëp. Me rëp shpije. Po plak, po e di sa, po ku ta di ajo për nder mor burr, tall kari ti. Po vdek familja, qa zemre ka mor ti gresa, për kokë familjes, ja atë gocën, unë a kupton e respektoj femrat, edhe kur me qenë për shembull, a kupton unë mundohem, a kupton me respektu, me mbrojt, edhe me mos mi bo kush keq. Me rëp shpije, vdek familja, as e maj për shërbëtor, edhe ma pas në shtëpi për momentin, nuk i them, ej, bëje këtë mi laj dhomën, ma laj shtëpinë me që jetin plasikaj mu, kurvi, a kupton. Një në rrugë dy punë. Unë për shembull femrën që e kam me rëp shtëpi, unë e që ke nona vet, ku i ke nona vet, se e ka shtëpinë një 20 minuta larg, me taksi, e hyp në taksi, e që ke shtëpia, e siguroj se hyni mrena në shtëpi, me prap taksi, vi prap unë ke shtëpia, e me qenë ashtu, se do e gjej lekun dy kot, a më shkoj unë atje, a sa të marrin taksi, të 20 euro plak. Me shku 20 me ardh 40, po janë lek. 40 euro ai familje në Shqipëri, knojë gjithë. Ka me lek vjerri budalla hallexhi, hallexhi. Ali, po sa për lekun, no bish. Hallexhi Po po, ma kupton. Nuk jam tip shumë, a kupton për shembull, femrën ma trajtu keq e ma bo, dhe kur me qenë tjetra me rëp shtëpie, je keq e kam zemrën e mirë, po kjo pjellë. Po kjo pjellë motrë, po kjo të por si pip si si, edhe ka hall edhe pjellë motrë me na marr për budalla, me tall pjellin. Rri aty të vdes e rëpqime, hajde tallkaj me këtë pjellin. Me këtë. A të bëj llavi e për respekt. Kaj pjelli të. Aurel, hajde, hajde hape live, futu live. A të fut në i pjellë, o karë. Pjellë, pus unë, po i kam gjithë. Kush është kjo Armando Broja? Futbollisti kombëtarës. Ja, së ka shajtë që lidhe ka, e më shajtë. Nuk qana e burra i s'ka TikTok fare, se jam yllën. Po, rëpte motra TikTok, rëpte motra... Nuk ka... Kanë ato që miliona me miliarda euro, pas ka ai futbollist. Jam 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 yllën TikTokun e kur shavi që doli foli keq për Olsi Ramën, edhe jam yllën. Rob. Po, shau Olsi Ramën. Njerëz janë fut në burg. E. Të me, të me bëjnë 30 çaj vllai e Tiranës unë. Jo ti jo kara, i e që ke ti një karë. A kara, jo, po duhet mu me Tiranën rrët kasë, po vim kapim me helikopter nga këtu. Ti nuk e shan ishte, se s'kishe çfarë gjysore ti ti i shirop me me ças ças lepa. Po thash shtetit shqiptar thash, a kupton? Aha. Ashtu po shtetit shqiptar. Unë kam me Tiranën në shoku.